Lajmi tjetër fantastik është që nafta e zbuluar është e cilësisë më të lartë. Është hera e parë që kjo ndodh në vendin tonë, sepse burimet e naftës që janë zbuluar në shkuarën dhe që janë shfrytzuar dhe shfrytëzohen akoma, siç është për shembull Patos Marinza, janë burime të një nafte të rëndë që si e tillë përdoret për bitum solar, por nuk është një naftë që mund të hyjë në konsumin e automjeteve dhe vlera e saj është shumë modeste. Ndërkohë që sipas analizave të bëra në laboratorin e Hollandës, nafta e zbuluar në zonën e Shpiragut është një naftë e të njëjtës cilësi me naftën premium të Arabisë Saudite. Investimi i parashikuar dhe projekti që do të realizohet nga kompania NIS me 3 miliard euro dhe projekcioni është që deri në përfundim të gjithë infrastrukturës nevojshme, pasi do të filloj puna për një sër shpimesh për të krijuar gjithë kompleksin e nevojshëm për nxjerrjen e kësaj pasurie, është 7 miliard euro investim. Ky investim është kolosal, që do të thot shumë punë për njerëzit, shumë fonde për punonjësit, shumë zhvillime në infrastrukturën e gjithë territorit, ku shumë perspektivë për industrinë, e kështu me radhë. Zyren dhe zotrinj, vim së bashku në këtë hapësirë më cënë e ekonomisti, që ndoqim edhe nga deklarata e Kryeministrit Edi Rama. Do të flasim sot për naftën shqiptare, e trumbetuar shumë herë si një pasuri e cila do të kapitalizohet si mirëqenie e përgjithshme për shqiptarët. Njoftimet e fundit janë të qeverisë aktuale me kërkimet në Shpirag nga kompania Shell. Jam në studio me zotin Fatmir Sheu, profesor doktor dhe inxhinier nafte. Profesor, është kënaqësi që t'ju kem në studio. Kam gjithashtu në studio kolegun Klodian Tomori, Klodi kënaqësi si gjithnjë të kemi në studio, dhe lidhje me Skype është Pano Soko, ekspert ekonomie. Pano, ju përshëndes. Mirë gjithë. Pano, ne kemi mikun tonë. Profesor, si që ndoqëm edhe nga deklarata hyrëse e Kryeministrit, haberi për naftën, milionat ton naftë të ndodhura në nëntokë, ka ardhur që në gusht 2023-shit, por nafta ku është? Ashtë nafta është një, do në thënë, vetë teknologjia ka një proces të caktuar, do në thënë, që dalohet nga etapat, etape parë është zbulimi i naftës. Etape dytë është vlerësimi i naftës. Çdo të vlerësim të thotë që ky zbulim sa vlerë ka. E kupton? Do të thonë ka 20 milion ton, ka 20 milion ton, ka 2 ton, ka 3 ton, etj. 2 ton s'ka mundësi të ketë, janë se një zbulim është gjithmonë, do të thonë, i madh. Tash për mendimin tim, unë kam folur edhe në kanale të tjera televizive. Edhe mendimi im është ky që përderi sa ky vendburim është i zbuluar, se më pyesin edhe miqtë e mi që nuk janë shumë të ashtunuar me naftën, thonë e kupton, a ka naftë, a s'ka naftë, naftë ka që të kemë të e kupton, se e zbuluar, nuk ka nevoj për kalauz, kujton. E zbuloj Shelli apo e keni zbuluar më herët? Ta që këte e zbuloj në fakt Oksi, një kompani para se të vinte Shelli, pasaj Oksi i shiti aksionet, ndër këte i bleu Shellin, në 16-a, në 12-a, nuk e di kur i nga bler,
Ashtu, tani është 100% Shell. Apo jo. Por dhe neve, si Alpetrol, ku i thonë, e kupton, kemi bërë kërkime të hershme në këto. Jo të hershme, po edhe shumë të freskta. Deri në 90-ën kemi çpor një pus 5300 metra. E dinin që aty kishte natë? Po të mos do, ne kemi bërë gjitha të investime, se atëre nuk të jepte njëri kolaj paranë, e kupton. Pa argumentuar e pa tu të jetu, do në thënë, diskutojsh në instancat që nga ekipet që punonin, në këshillin shkencor të institutit, në këshillin shkencor të drejtorisë përgjithshme, në specialistë e ministrisë, në specialistë e kryeministrisë, nuk ishte një... Kuptoj. Diçka e thjeshtë, kuptoj apo jo. Dhe jo më sa keni dëgjuar, atëherë kishte Çeçu Biçaku, i thonë po të dilte sapi, jo ashtu siç e parashikon një të hepje llogari. Se ishte me përgjegjësi. Po Nafto grup armiqësor. Jo, Nafto, jo, tash ishin etapat caktuara se neve i kemi jetuar, e kupton. Edhe kemi për detyrë që të sqarojmë gjëra. E kuptoj, për të ardhur tek tema. Po. Edhe Berisha ka bërë një deklaratë ngjashme që ka një pasuri të madhe në toksore, edhe Rama një deklaratë ngjashme. Pra kemi naft shumë. Nafta pse nuk del? Çfarë, cili është problematika? Cila është problematika në këtë mes? Tani problemi është Berisha edhe Rama janë të respektuarë se kanë qenë shefat të shtetit, por ata bëjnë ekspertët, se si janë ekspertë vetë. Se unë njërë bëjt dhe polemik se thonë, do në kryeministri, për shembull, është piktor. I them unë, po, presidenti Amerikës ka qenë aktor, e kupton. Po. Nuk është thënë që ti është shef e ti dishtë gjitha gjërat. Pra e kanë keq informuar? Po, jo keq informuar, do, se dhe kjo ka një konotacion tjetër, do në jo keq informuar. Po, ata a që din, ata i kanë thënë, e kupton. Për shembull, unë dëgjova këtu që naftë marinës është shumë bituminozë, nuk bën për makinat e tjera tjera. Tani këtu s'ka faj kryeministri që thotë këfjale, sepse kryeministri nuk është ekspert, e kupton. Ata që i kanë thënë, tashi, eksakt mo, se ne kemi punuar në Marinës, dhe dim eksakt se si është Marinëza. Si është? A, ashtu. Marinëza ka naftë të trash, që janë këto naftë gora një, që dalin si përfaqe të era bituminoze, a, ashtu, po ka dhe naftë hollë. Bile atere, kur u zbulua Marinëza, plasin një fontane madhe, dhe ne mernim naftë në ashtu si zilte, e edhim traktori, dhe punon dhe traktori. Do në ka dhe naftë. To, edhe rezerva kolosale ka që, se ka që nga 57-a që po qëtëzohet, edhe akoma vazhdo të qëtëzohet, edhe po prodohet, do në thënë, rreth 1 milion tonë. Vend burimi i Shpirakut, qëfar potenciali ka? Qëfar informacione shkeni për këtë vend burimi? Tashi ne jemi një qik të ekranizuar nga informacionet. Po. Për shembull, tash unë jam, si që the dhe vetë, e kupton, për unë e di që jam, e kupton, doktor, profesor, që kam mbrojtur disertacione, kemi bërë projekte, bashkë me shokët, sigurisht, e kupton, kemi çuar pus, rreth, jo rreth, po 6.7 km thellë, pa le pus e 4.000 metra tjera, tjera. A, ashtu. E zbuluar naftë, do në thënë, aktualisht neve kemi në fondin tonë të zbulimit rreth 500 milion tonë, rezerva geologike, që si të mpak, të është atë qështë, ose rezerva industriale janë rreth 8 milion tonë. Sikur në 10 milion tonë të qëtëzoj Shqipëria, që të ngre zgupëthi e kuptër Shqipërin, ka naftë për 8 vjetë, ku i thonë, apo jo. Pra, ka potencial të madhë? Ka potencial të madhë. Ta që unë kam e ndimet e mirë personale, sepse, thashe dhe njërë, kam punuar naftë, nuk i kam të lexuar ose të dëgjuar nga tjerë, apo jo. Ashtu. Ne jemi një vend shumë naftë mbajtës. Dhe, the mund tani që nuk e shikoj atë mbështetje që u japin tjerë, shtetet e tjera, industrisë naftës. Sepse industrija naftës është ajo, the mund tani, e kupton, po të flasin dhe ekonomistët, që e mbështet, po, si duhet ekonominë, ti mund të fitosh me turizmin, të zemë, apo jo, unë nuk e të sporë turizmin, kuptohet, është një pasurin. Se nuk mbështetet, do rikëthejemi sërish të bashku? Një... Po nuk mbështetet, të ashtë shumë arsye, unë nuk mund të interpretojem, tonë, po, industrija naftës duhet mbështetur, si duhet mbështetur, në radhë parë, me një institut kërkimi që të bëjnë kërkimet vetë shqiptarë, se kemi pasur dhe prishëm, dhe kemi pasur ekspert ekselent, të do shatë i qeshtë, kuptan apel. Ashtu, ja, unë jam teknologë, si stash, bashkë me shokët e mi, do në thënë, kemi qëpuar pusë 6.7 km, që
në rang Evropë. 6700 metrë. Po, 6700 km, 6700 metrë, ashtu. Edhe kështu. Tani, ja marim vendet fqinja, të zemë. Të bëjmë një, do të thënë, krahasim. Marim Serbinë. Apo jo. Serbia ka 10 milion ton rezerva. 10 milion ton rezerva. Ne kemi 80 milion ton rezerva industriale. Po. Kemi dhe 500 milion ton rezerva geologike. Kemi dhe 500 miliard ton, më falë, normal metrë kubë gaz. Në dhe është një pasurit kolosale. Si të kesh këtë pasurit e trish, indiferent, duhet paguar para e. E kuptoj. Kjodi, gjithë këto shifra, 500 milion ton, miliarda tub, miliarda metrë kubë gaz, çfarë po që fajson nafta si pasurinë në toksore e Shqipërisë? Shiko, që Shqipëria është një vend që është pasur me naftë, kjo është e faktuar tashme. Profesori e përmendi që këtu shfrytëzohet nafta prej më shumë se 5 dekadash dhe vazhdon shfrytëzohet edhe sot. Unë nuk e di mbi bazën e çfarë... Më shumë se 5 dekadash. Pa, mbi bazën e çfarë vlerësimi ka dalë shifra prej 80 milion tonë rezerva industriale. Profesor, kur thoni rezerva industriale, keni fjallën për rezerva që mund të nëzirem. Apo jo? Po kuptohet, janë në dispozicion të ekonomisë. Dhe që justifikojnë vlerën investimeve për të nëzirë. Sepse nuk eshte, duhet të sqaruar diçka, nuk eshte ali vetëm të kesh rezerva nafte. Duhet të jenë edhe komerciale. Sepse mund të kesh rezerva nafte të cilat nuk e justifikojnë investimin që bëhet për t'i nxjerrë ato në terma financiar. Pra ti nuk të duhet më shumë para për të shpuar dhe për ta nxjerrë se sa mund të gjenerosh të ardhurat nga nxjerrja e kësaj naftës. Dhe ky është edhe debati që bëhet për pusin e për zbulimin e shellit. Ne e dim që aty ka naftë dhe nuk e ka zbuluar as shelli, as oksidentali. Unë kam përshtypjen që është zbuluar shumë më parë nafta aty. Mos gaboj, duhet jetë zbuluar në vite 50 nga inxhiniere ruse. Që atëherë është zbuluar në Shpirag. Ja, ja. Rusët kanë çpuar atje, po jo në Shpirag, aty afër, bile unë kam qenë teknik. Që kanë konfirmuar faktin që ajo zona aty ka potencial. Po, po kemi çpuar dhe ne, më rëzje, sashur në kuptoj, bile kam qenë unë autori i çpimit, jo i geologisë. Po, tani debati është ky, pra e pikpyetja, apo e panjohura që ne kemi është kjo. Kjo naftë që gjendet aty, a është komerciale? Pra, a nxirret, a e justifikon investimin që kërkon për të nxirë? Dhe kjo është përgjigja që ne presim. Kryeministri ishte shumë optimist në gusht. Tha që brenda tetorit, maksimumi 10 orit, ne do të kemi përgjigje, përgjigje përfundimtare të i këti zbulimit madhë, madje filloj të ndande edhe paratë. Do të trajtojmë pensionistët, ndimat ekonomike, do kemi bum këshu, do kemi bum ashtu. A fati dhjetorit nuk u arrit përshkak se si pas burimeve nga, apo informacioneve që jep vetë kompania, është u vonuan pajisjet që përdoren proceset e testimit, erdhe më vonë dhe tani proceset e testimit ka nisën mos gabuaj rreth një muaj më parë, dhe pritet që rezultatet të jenë në mars. Tani, ka shumë ekspert që thonë që i gjithë kjo eufori është e tepërt. Sepse ka një fakt shumë të thjeshtë. Okej që teknologjia avancon, që sot ka teknologji shumë të përparuara që bën të mundur edhe nxjerrjen e rezervave që vitën parë mund të ishin të vështira apo të pamundura, po themi. Por çështja është kjo, që një miku im që është inxhinier nafte, si profesori, thot një shprehje shumë të bukur, thot nëse do kishte naftë aty që mund nxirej, do kishte nxirej në Verogja. Kështu që... Ku? Ku shtot kështu? Një miku im, nuk ka rëndësi. Po jo, unë kam shërbjër me në Verogja. Okej, ju ndo, profesor, ju jeni ekspert, unë nuk jam ekspert i naftës. Jo, unë jam ekspert edhe jam shumë ekspert, edhe jo vetëm kaqë. Por unë kam punuar, edhe këto fjallë, në me thënë, më bëjnë shumë përshtypje, sepse në Verogja nuk merësh ashtu si stonë, më tha njeri mua ati, ku i se ka pejnë në Verogja ati, që por një tjore. Kjo është e rëndësishme të thuet, sepse unë jam takur me në Verogjën.
E kupton? Disa herë bile. Asnjëherë nuk më ka thënë që shponi këtu që ka mërito institutet, gjitha. Edhe neve kemi... Edhe neve kemi... Se u keq kuptove... Jo, jo, për të ashe të ka zbulon dhe Enver Hoxha. Tani, Enver Hoxha ka zbuluar me ne, se Enver Hoxha nuk i dim dhe njera. Të vim tek tema. Të tema, të tema jam, më falë, Sebastian. Të tema, më mire. Historin që mas një muaj, mas dy muaj, do kemi përgjigjen përfundimtare, unë jam gazetar që punoja 20 vjetë në këtë fushë. Unë ka 10 vjetë që e kam dëgjuar, minimalisht. Mirë, këtë këtë drejti, u tonë qashurës. Intervistën e parë me Shellin për vend zbulimin, mund të kemë qenë dërtë parët që e kam realizuar, ka qenë diku nga vitet 2013. Pra, historikë për sëritet. Dhe më kanë thënë shumë shpejt, brenda këti viti, do kemi përgjigjen përfundimtare të zbulimit, nëse është komerciale apo jo. Ma dje, në Mosgabon, në Mosgaboj, para 10 vjetës, ndosht adhe më shumë, u folë dhe për një sasi që 800 puse në ditë mund të dalin që sot, që janë konfirmuar e kështu mëra. Dhe kjo histori vazhdonë. Tani duhet kuptohet i gjenë në gjithë të meselje. Që pse the mund që gjithë të deklaratat kryeministrit që filloj të shpërndan dhe parat, janë eufori. Kompanite mëdha, si Shelli, kam bugjete miliarda dolarës që i përdorin për kërkime. Dhe sigurisht, bota nuk funksionon në kushte reale. Edhe aty kryohen kanale që ata drejtorët që janë aty ben marifetet e tyre ndaj aksionerve. Dhe pranda ata nuk e kanë problem edhe të investojnë shumat mëdha pa gjetur gjë. E kuptoj. Profesor, për të ndalur në një raport, le të themi, për një liter naft që ne nxjerrim nga nën toka jonë, si që ndronë me një liter naft që marim nga jashtë? Këtë pyetje, këtë pyetje dhe kështë bërësia jo mua, se unë jam teknik, a jeshtë ekonomista. Tani, do të them këtë, që ne në këtë zonë, në kone e parë, nuk po themi të Enver Hoxha, gjithë edhe të filan fjesako, dhe kemi bërë kërkime. Edhe kemi pasur mendim absolut e kuptojnë që këtu ka rezerva nafte. Edhe fakte të regojnë që u zhvulluan nafte. Ato që tha, miku i shtrajnë dhe kuptojnë, janë shumë të drejta, sepse nuk mund t'i dhe shti t'i vestosh para e kuptojnë pa bërë konkluzion ekonomike. Kuptojnë dhe bërë, ashtu. Por, në mënyrë intuitive, për shumë, unë që jam ekspert i fushës të teknologjisë dhe njofë dhe geologjina, se kam punuar në këtë, unë sem që aty do të këtë rezervat më dhaja, sepse nisem nga eksperienca ime, edhe e botë, sigurisht, e kumëton, që në thelësirat më dhaja, ka strukturat më dhaja. Se së mund natyrat kryojë një ves pate, të zemë e kumëton në thelësin 6 km thellë. Dhe nga kjo nisem që aty do gjejmë rezervat më dhaja. Por, kam bërë një parantez dhe kam thënë që këtu duhet shpejtuar dhenja e asaj përgjigje që me të drejtë e tha, e kuptonë, zatnija tje. Ore, është ekonomike kjo nafta, përse është ekonomike? Sa rezerva ka? Sa kërkesa ka tregu? Se vonon, se Klodi tha, e para 10 vjetës njëdhen që kam të gjurë. Ore, para 20 vjetëve, e kuptonë. Po, pra, para 20 vjetëve. Se vonon përgjigje? Për shamë, tani unë këtu them, që po të ishim ne, të si, e kupton. Ne për 3 vjetë do të avinim të shudzime. Pse? Sepse, tani, se zmika, atë që tha dhe zëmnia, se zmika ka avancuar shumë. Dhe në përmjet se zmika, si mund të konfigurosh për masat afrësiste, ose gjatësine, gjërësine, kësa strukture, kupton. Se zmika do në thënë që bëmë punime si përfajsore. E kuptoj. Pasaj, të vendosë sonda, e kupton, jo i sonë, që këtu, një që ka tjetë, që këtu... Pra për 3 vjetë, ti me një grupë punë... Ja 4, e këtu. Ja 4. Po jo me një grupë punë, e bende shteti atë, nëse shteti i vestonde, qënde 5 sonda atje, 10 sonda me një, e këtu, dhe një qënde atje, një këtu, një atje, dhe ajo sonë, nuk dha naftë, apo jo? Po. Nuk që përnde me ndi, se u të këto kufiri. Se duen 20 vjetë për dhe një përgjigje, është e kapitalizueshme, apo jo? Bëj unë e lojë, kuptan e bëjë. Vetë fakti që nuk e di një nga presidentë Reagan, nuk e di se kështë e bëri, hoqë i floririn si pas dolari, edhe vuri petro... Niksoni, po. Niksoni, të lukë. Po, Niksoni. Dhe vuri petro dolari. Po. Sepse është blerë reale. Isha në një takime në masë atere, unë edhe... Mua betë janë dhe, ore, dhjo, floriri ka blerë dekorative, po nafta është për ekonomine, kuptan e bëjë. Êshtë baza 60% sa, apo jo, rrëdhë 60% sa di unë, e gjithë bilante energetikë e mbulon nafta dhe gazi. Dhe ajo që është për të suditur,
Që unë nuk që ditëm, e kupton, që në vitin 24, janë alokuar rreth 200 miliard dolare, kupton, për kërkimet e naftës në detë. Aja vlen, profesor, kërkimi për hidrokarbure, kur gjithnjë e më shumë, për ditë e më shumë, po flasim për marrëveshje të gjelbërta, po flasim për t'i lënë anash gazin, po flasim për lënë anash... Ne po këtë po them tani. Ne po flasim, po faktikisht, këtu po bëjnë investime dhe për zbulojnë naftë e gaz. Sepse, edhe ky Elon Musk, tha në Itali, mos ta demonizojmë shumë teorinë e ngrojës globale, këtu në vejo. Se ne mirë themi janë dhe i këtej, po unë, si specialist jam, them këtë mendim që toka ka 5 miliarde ca vjetë jeshtë kryuar. Ka pasur vulkane, ka pasur gaze, ka pasur ku kanë hajtur gjithë këto të kishin dialose. Pra ndaj, nuk besoj shumë të ngrojë globale. Unë, personalisht, për nuk e ditë tjertë. Tani, unë mbështetem të këfjallët e ti. Duhet të ndjerë efektivitet ekonomik. E kuptoj. Ekonomia ka kufit e saj. Do të trajtojmë sërish. Qështë unë, a i më thotë, mua mjetë, mua rezervat, do të bëj logaritjet. Do vim sërish të kënjit atem. E kuptoj, unë si jam do të, unë do të jam rezervat. Unë do të vlerësoj. A i për logaritjet, e kuptoj. E qartë, për thuar edhe Pano në bised. Pano, letë ndalemi pak tek ajo që e quaj masakra financiare e armës dhe alpetrolit. Qëfar sugjeron kjo përvojë për të ardhmen? Prit, parëse të shkëm aty, me bëdhe njerë pyëtjet e të gjitha pyëtjet që i bërë profesorit, se të t'japun përgjigje. Sepse profesorit është ingjenier, natyrisht, unë kam punuar si kostorist nafti. Ok, atër po... Kënë punuar bashkë me profesorin, pra ndaj një femi, që më përpare, kënë punuar në një vetë punë. Ekonomia është të rësapet. Digjohem, besoj, e? Po, po, digjohesh. Atër po e nisi me këtë loj pyëtje, si është kostoja e saj përballë një litri naftë që importojmë? Atëherë, për një litër naftë që ne nxjerrim, naftë bruto që ne nxjerrim, koeficienti LVM nga 25% që është nafta e patosmarinzës, ku janë përfshirë zharzat dhe marinzat, sepse duhet të kuptuar që patosmarinza ka dy lloje naftash, siç e tha profesori. Ka nafta e zharzës, që porisht i etjer, që janë nafta të rënda, dhe nafta dhe marinzat. Marinzat janë puse me naftë lehtë. Pra, naftë si kjo që po zbulojmë në shpirat. E mesatarizuar është 25%, që ka do të thotë që ne nga një litër naftë e rënd, një naftë e përpunuar, ne nxjerrim deri në 250 mililitra diesel ose benzin, do me thonë dhe ky është koeficienti me cilën nafta është përpunuar gjatë gjithë kohës. Nuk ka naftë të rënd të destinuar, në nafta përmban çdo element biokimik, që do duhet të nxjerrë nga nafta, edhe nafta e rënda e përmbajnë. Ne kemi nxjerrë edhe benzol nga nafta jo. Avionët në kohën e enverit punonin me karburant të prodhuar, karburant të lehtë avionësh të prodhuar nga nafta jo. Pra, me kerosen është një tip bajguri që përdoret për avionët, që prodhojnë nga nafta jo. Pra, nga nafta mund nxjerrë çfarë të duash. Sepse molekulat janë aty, atomet janë aty, kështu që ti vetëm duhet të ekstraktosh. Atëherë, koeficienti i naftës tonë është që për një litër naftë që ne nxjerrim nga toka, mund të prodhonim, mund të rafinonim dhe mund të prodhonim pas rafinimit deri në 250 mililitra diesel ose benzin. Pse duhen 20 vjet për të dhënë një përgjigje? Ka apo jo naftë aty në shpirak, siç tha edhe profesor Merde Kloti? Problemi i shpirakut ka të bëjë me kostot e nxjerrjes. Tani çfarë ka ndodhur? Në shpirak dyshi ka qenë pusi i parë që shpoi Petromanasi. Petromanasi ka qenë kompania e cila lajmëroi zbulimin në vitin 2013. Më përpara ishte, pra, që kishte strukturë nafte, aty kishte evidentuar edhe Alpetroli në 74, 73, 74, por e ka evidentuar dhe Oxy. Pa. Occident është kompani... Occident. Pa. Pa. Occidental. Në 2013, në 3 nëntor të 2013-ës, u shpua pusi Shpirak 2, pasi që shpua pusi Shpirak 1 nga Alpetroli, i cili është shpuar dhe në 5300 metra, po nuk ishte kapur strukturë, u shpua pusi Shpirak 2, i cili kapin strukturë. Tani, problemi që patëm më mbrapa, ishte që pusi shkojt në 600 metra. Pra, pusi ka rritur 5600 metra, më falë. Dhe për të konturuar vendburimin, pra për të parë se si është i shpërndar vendburimin, profesori këtë mund të shpjegoj më mirë, do të duhet të bëjnë disa shpime testimi, pra shpime testuse. Problemi ne patëm që tek pusi molisht, më falë, jo, ka qënë, kush ka qënë pusi 3, profesor, pas Shpirak 2-shit?
Si se molisht njëshim, duke se ka qënë? Jo, jo, shpirak, po janë në shpirak tre, për prava si se i kanë mene molisht e ne jemi shqepur e njështë për shpirak janë. Po? Po, po, në shpirak, pra, se shpirak molisht. E pa të janë. Zona, molisht njëshit e molisht njëshit këtë padin problem, sepse këta kapën në një kavitet, pra në një qarjet madhe, një shpel të madhe, e cila, natyrisht, nuk ka fatkesi më të madhes për kërkimin e natës, nëse pusi ku ti shpon kap një shpell, sepse aty pastaj ti beson se mund ta humbasësh fare kontaktin etj etj. Pra patë disa probleme. Dhe kjo e ka shtyrë që ata të jenë shumë skeptik. Kjo ka qenë arsyeja kryesore për ato vitet e para se pse ata dyshonin dhe për të ndërtuar një program shumë të ngjeshur me shpime. Po. Pra nëse ata ka kapur një shpell, po. Ku e ka kapur shpellën? Shëndetisht njëshi pres. Shumë Pa no, për mos ta bër, për mos ta bër dhe shumë, për të mos ta bër dhe shumë teknike. Po, tani, kush ta ka thënë të shpellën pa zotin? Pa no, për të mos e bër teknike. Nuk ka shpella, ka çarje tjetër sa, mund të ketë edhe një. Ka çarje, jo jo, atëre shpella ka shumë tim. Ku ta gjejmë që të ketë shpella ti edhe çarje? Ku ta gjejmë? Jo, shpell para se të shkonin në strukturë, pra në 3000 metra ka kap shpell, nuk e di diçka e tillë, do të kanë zonë. Jo, është tre sapa jo, 3000 metra, që janë gjëgjerat e sipër, ka ulje atje ka. Dakord, është tjetër. Pano, a ka naftë për tu tregtuar dhe sa kushton kjo naftë nëse vjen në treg për qytetarin ku ai shkon dhe furnizon makinën? Atë, pra, një pyetje naftë shumë e thjeshtë, po. Po. Nafta që cilën nga toka nuk shkon ndonjëherë në treg. Po. Nafta që nga toka shkon gjithmonë në rafineri. Edhe naftë shumë e lehtë, edhe nafta nigeriane që është nafta më e lehtë. Po. Duhet të punohet se s'bën. Pra, sado që të nxjerrim ne, duhet të kemi një rafineri që ta rafinojmë naftën, që nxjerrim diesel apo benzin. Por ne nuk kemi aktualisht rafineri. Ne nuk kemi rafineri, jemi detyruar edhe nafta e Shqipërisë do të shkojë patjetër në eksport. Po. Pra, të rrugën e vajtjes dhe ardhjes së dieselit do ta bëj se s'bën. Natyrisht ne nuk blejmë dieselin që prodhohet nga nafta jon, ëh. Ne blejmë diesel që është prodhuar e prodhojnë rafinerit, ka rëndësi se çfarë naftë marrin rafinerit. Por kemi pasur rafineri. Por kemi pasur rafineri, ajo ishte shumë beneficiare për pjesën, për qytetarët. Tre profesorë, ëh. Tre rafineri. Kjo tre. Jo tani, se mund të bëjmë parantezë këtu. Po, një sekondë pano se sa të bëjmë një parantezë. Jam i vjetër se pano në këtë punë. Kemi pasur tre rafineri, një kemi pasur në Kuçovë ose qytetin tani, një në Fier. Bile një cërik që u bë nga rusët atëherë sepse mendonin që Dumbreja domethënë ishte shumë naftë mbajse dhe u bë e kupton cërik. Po Dumbreja përsëri për mendimin tonë është shumë naftë mbajse dhe kanë marrë koncesion Eni. Se se ka marrë kote, kupton, dhe ka mendim absolut, dhe më thënë që ati e ka naftë. Tani, rafinirja e Balçit është me reja, kupton. Unë letoha Serbët, për shumë. Serbët kanë tre rafineri shumë të vjetra, por i kanë mirë mbajtur. Më të vjetra se tonat. Më të vjetra se tonat, është i kanë prishur, po i kanë mirë mbajtur. Dhe... Po këto tonat se u prishën? Ta shi këtë përgjigje unë s'ta e bdo, të kupton, bile... Da e punë. As vete s'ku e bdo. Edhe vete... Pano, shkurt pa kaluar në reklama, pse u prishën rafinerit? U prishën sepse ishte aferë korruptive që nisi në kohën e Sali Berishës, e nisi Sali Berisha me privatizimi që i bëri, vitin për para se të privatizoj rafineri e naftës, rafineria prodhën dhe 6 milion dolar fitim, prodhën 6 milion dolar fitim, dividend që në shtetit. Dhe ata e privatizuan dhe më e keqja është se privatizimi është një ndër aferat korruptive më të mëdha që ka ndodhur. Privatizimi asaj rafinerie, sepse u pagua kesh vetëm për sasinë e lëngut që ishte aty. Pra, naftë bruto dhe diesel apo benzin që ishin depozituar aty. Kjo ishte leku që u pagua aty. Pavarësisht se çmimi ishte shumë i madh, u tha që u pagua 90 milion dollar, në fakt 90 milion dollar ishin vetëm rezervat e lëngut që kishte. Për rafinerin nuk është paguar asnjë kokë leku. Zotria siç i pagoi 90 milion dollarët, shiti lëngun i mori lekët mbrapsht. Dhe kjo është rafineri s'kemi sot sepse këtu korrupsioni e ka ngrënë rafinerin. E nisi Berisha e përfundoi Rama me miqtë vet që kalonte nga dora në dorë. E kuptoj. Nga zviceriani tek parku Rinia, nga parku Rinia te zviceria. Dhe siç tha profesori, i kishim edhe më të mira se serbët të treja rafinerin. Ja të them diçka, e kupton, që të them. Lexova Dansen, informacion nga jashtë, kjo kompania, si që kemi një Alp Petrolin këtu, pa. Kanë Serbët e kupton një kompani, që është kompania naftës Serbe, kupton. Pa. Ashtu. Kjo, në, ja kam bajtë shënim këtu e kupton, ka 324 stacione furnizimi pa. Në Djetë Serbinë. Një, dyta në vitin
18, do në 2018, eksportoi 465 milion euro. Apo jo? Ashtu. Dhe, deri në 8 mars të vitit 19, kapitalizoi 987.5 milion euro. Do në thënë, një kreshet. Qa pasurie ka këtu tani? Që Serbia ka më pak naftë se ne? Urdo? Ka më pak. Serbia kam pak naftë, në prodhim do në thënë edhe ajo rreth 1 milion tani se që zonë në zonë qikardion. 1 milion. Rreth 1 milion, 1 milion tonë. Por problemi është që ajo importon naftë kryut. Importon naftë brut. Edhe përpunon atë, edhe në dhjerë, si tu është vlerë në shtuar, dhe mba dhe shtetin, mba dhe veten, mba dhe gjitha gjerat. Ne, kishim mundësi të abonim të? Po dhe, ne, si se kemë mundësi të abonim. Grecia s'ka naftë 800.000 tonë në vit për dhone, kupton? Pa. Ka kapacitet për punimi 32 milion tonë, më duket se ta që do ta shtoj. Pse? Merë naftë nga Arabia Saudite, merë ndej me këtë, përpunon këtu, jep taksat e shtetit, jep funizon vendin me karburante, funizon vendin, po kjo është politika që bëhet sot e këtu. Pra gjithë të vende investojnë të rafinerit përse... Po të rafinerit, për ti ta që të kesh naftë, dhe ta importosh kryut, si thonë, si lëndë parë, për mendimin tim, do në thënë, është nonsens. Nuk ke pse ta eksportosh. E kuptoj. Më kuptove tani, sepse është një pasuri toksore. Vetëm nga nën toka ndjerin vendet koloniale, kupton, dhe e qojnë në vendet e tjera. Do rikthehemi sërish, profesor, ndalemi në një hapësirë reklamash dhe vim sërish në studio. Rikthehemi sërish në studio, ndërrohet lëshikues, po flasim për naftën, haberet që na vijnë nga Shpiragu. Kam Klodin në studio, kolegun nga ekonomia, kam profesorin Fatmir Sheu, kam gjithashtu edhe Panon në lidhje me Skype. Klodi, po e nisim së bashku këtë pjesë të dytë. Bisedimet janë që ne jemi një ndër fushat më të mëdha në mbajtjen në Evropë. Profesori, jo fusha, në Evropën, Evropën kontinentale. Në Evropën kontinentale. Patos Marinza është vend burimi më i madh në Evropën kontinentale, por kemi pasuri të mëdha në toksore. Nuk janë edhe aq të mëdha, po hajde. Okej, po kemi disa pasurinë në toksore. Ne më dha tani nuk krahasojmë me por pse Arabinë Saudite. Dakor, nuk krahasojmë me Arabinë Saudite. Por në krahasim me Fqinjin e kemi më të mëdha. Ke një lloj pasurie. Në Serbi me por pse jemi një strukturë ekonomike tërësisht e varur nga importi? Shiko, tani, kjo na rikthen tek ai debati i rafinimit. Unë nuk jam plotësisht me atë mendimin që thot Panoja dhe profesori që ne kishim një aset madh strategjik aty që ishte armo që ne e pastaj e çmontuam. Faktikisht, armo nuk ka qenë aset. Armo ka qenë liability. Te është provuar. Ata e mirnin e vithnin, linin taksat papaguar, pra aty fitimin nxirej, sepse lishin taksat papaguar, ata që e kanë shfrytzuar nga 2009, kur u privatizua, deri ditën që e shitën për skrap. Nuk ka prodhuar ajo vlerë, aty është vjedhur. Dhe ka, kur është bërë privatizimi armës, qeveria pati kontraktuar Patton Boxing, si konsulente. Dhe unë, me është dashu për shkak punës të takoj të dy ekspertët që kam bërë edhe fizibilitetin. Pa. Dhe i kam thënë tekstualisht, pyetja që i bërë është, sa është vlera tregtare e kompanisë? E do të vërtetë më tha? Po, negative. Një rafineri që tjetë rentabël, e para njerë du tjetë shumë e madhe se sa kapacitetet që kishte armo. Minimalisht duhet ishte 5 herë mbi kapacitetin e armës, si pas për logaritjes që benin ata. Tani ne nga drojmë i gjë, ne themi që armë dilte me fitim kur ishte në shtetë. Po pse dilte me fitim? Për shemull, regjimi komunist kishte një politikë që e ndante vlerën në përgjith zinxhirin që kalon dhe një produkt. Pra, me parat e al petrolit, nxjerrja ishte shumë ekonomike më fitimpruse, subvencionoj dhe armë. Al petroli ja shiste armës, kur ishin ndërmarje shtetërore, me çmim më të ullët nga sa duhet ja shiste, dhe armë në dzirë të fitimin. Pra, një vend nuk e se mundi bejt do të gjitha. Ti mund të zhvillosh industrinë e naftës edhe pa rafinim, sepse ne nuk kemi aqë, okej, Shqipëria kam shumë pasuri, apo rezerva nafte, se sa vendet e tjera të Balkanit, po themi, por jo domosdoshmërisht
kjo pasuri që kemi ne justifikon që ne të mbajmë rafineri. Sepse po të kishte interes për rafineri me të vërtet, të da kishin ndërtuar privatët, dhe da merin privatët, dhe da beni. Pse nuk e beni? Pra, aty çfarë është bërë? Aty është vjedhur në mënyrë sistematike. E merin privatët, linin taksën e qarkullimit papaguar, linin tatim mbivlerën e shtuar të papaguar, dhe kanë vjedhur 300, 400, 500 milion, dhe ndoshta kanë lënë dhe 1 miliard euro borxhe. Pra, nëse kjo paska qenë një mrekulli, si ka mundësi që nuk erdhi njëri ta bende dhe të fitonte para, me që ne ishim këshu. Por jo, nuk është biznes aq i lehtë rafinimi. Ka rafineri gigante në Europë, të cilat ti sigurisht nuk mund t'i konkurosh dot me një rafineri të vogël, sepse në fund ekonomia ka dhe një ligj, është ligji i shkallës, i ligji i ekonomisë shkallës. Ai është shumë eficient në kosto dhe ta sjell. Pra unë nuk jam me këtë linjë, me që kemi në naftën këtu, të bëjmë edhe rafinerin këtu që mos të shkojmë ta çojmë naftën tonë jashtë të papërpunuar dhe pastaj ta marrim të përpunuar. E mbani mend historinë e kësaj qeverie kur erdhi në pushtet, thoshte pikërisht njëjtën gjë. Sot po ikë nafta kur të vim ne do ta përpunojmë këtu, të shtojmë vlerë këtu ekonomis, 7 vjet bën gol 1 miliard euro. Pra sa herë që ndizej armo, ajo pasuria e madhe dhe ai aseti i madh strategjik, sa herë që ndizej na futej dorën xhep gjithvene dhe na vidhesh, na vidheshim parat. Këtë punë e shber me armën. Ani dhe jasën djale, këmëtan, se mund të ndryk këtu, në që është më lejon. Pa, ta shë kë koncept, që thoni juve, është një koncept i pargumentuar, sepse të kesh një pasuri në dorë, e ta japsh tjetëri ta përpunoj, e këmëtan, është në nësens. Ne s'kemi, do në thëmë 100 miton, apo jo, po ne kemi 1 milion, mund të qëjmë 2 milion, mund të qëjmë 3 milion. Tashi, para ca kohësh, kryeministri Rama me të drejtë e kupton ka shtruar problemin e ngritjes së një rafinerie. Atë duhet ngrihet rafineria, sepse ne jemi në buzë të një tregu lubi që është Evropa, e kupton apo jo. Pa le pasaj neve që kemi nevojat tona. Ashtu. Ne kemi rezerva, mund ta thash, aq sa kemi dhe nuk e kam dëgjuar vetëm nga ty këtë, e kupton vjen keq, edhe nga tjerë. Thonë, nafta jonë është rentable, këto, do në thënë, nuk thash atë, jo, nuk thash atë, profesor. Jo, më kanë thënë të tjerët. Thash tjetër gjë. Më kanë thënë tjerët. Po jo, njëjta gjë është kjo, sepse ti thua që naftën që e ndjerë unë, t'ja qoj italianit t'a përpunoj, t'ja qoj greku t'a përpunoj. Edhe të marrë nga greku e kupton në produktet me çmime sarandafihu e kupton. Edhe nuk mbaj as shtetit, jo, kur u bën lufta në Jugoslavi, që u shpërnda Jugoslavia, Inda Naftaplini, që është një nga kompanitë më të mëdha, e kupton, të Kroacisë, apo jo, mbajti peshën e tërë luftës. Nafta ka potencialet jashtëzakonshme. Tashi ne që njohim, ju jeni ekonomistë të rinj, keni mendimet tuaja, ne i respektojmë. Këtu nuk është vendi që mund të bëj, e kupton, në replikë me ty racionale, të llogaritur, e kupton, apo jo. Ashtu po them, në pikpamje intuitive edhe nga eksperjenca që kam, dion, është e paspjegueshme që të marrësh pasurinë ti e ta qosh tek të tjerët. Sepse vetë llogaritë po të bësh, unë kam bërë një llogaritë të përgjithshme, një tonatë nafsa e shetë jashtë, kupton 500 euro, dalem, apo jo. Po çan po, ti, ka me X, po. Jo, pa X atë, po se me X. Ashtë. Kurse kur e shetë me nën produktet e saj, është një integral në vete. Po do fitosh më shumë. Do fitosh. Po ka dhe kosta. Do futë, të lutem, po ka kosta. Ama do marrë shumë. Po çu sa ai tjetri ta bën më lirë? Kush ai tjetër? Ai që edhe ata që kanë bërë atë studimin që thua ti, Dionti, ata sillin tek unë se u rregulloi unë, e kupton? Ata kanë parë interesat e tyre. Edhe mos i dëgjoj të huaj sepse sa të dhem ty dhe mua si dhem atyre. Po dakord, jam shumë dakord. Jo, të lutem, e kupton? Po ti kesh në një adresë sillni se unë ballafaqoj me ta dhe nuk është e vërtetë që nafta jonë ka qenë irentable, që uzina tona kanë pasur teknologi jo bashkohore, për këtë të them unë me eksaktësi. Unë kam parë një rafineri në Bagdad, në Irak, që ishte 10 fish me vogël se sa kjo e Balqit, apo jo, në pikpamje të volumit, si përfaqës, dhe përpunon dhe 10 fishin e kapacitetin i Balqit. Këtu jam dhe akord me ty, teknologia, këto vjedhi, këto së mund t'i fusë në logari vjedhi, të vla. Vjedhi është pa kufishme, po vo dhe ike edhe shpia, po vo dhe shpia, kupton, u djallos, kujton. Përndaj më si merë pasysh
Jo, nuk jam, si të është, anti, do në thënë, internacionale. Por, unë kam besim shumë të vetja ime, të shokët e mi, të miqët e mi, të bashkëpunëtorët që kam, dhe të shqiptarët në përgjithësi, do në thënë, unë kam qenë nuk të pusin në thellë, erdi një francesë, që ble me para një pajisje, ne, 4 orë ka ndërë në thisë, e do të pune, kuptam. Po, profesor, atë bëjnë pyetje, se jam pyetje, shumë dakord. Se jemi këtu, balë për balë. Armo ishte shtetërore. Aeroporti i Tiranës ishte shtetëror. Pse nuk u sabotua aeroporti i Tiranës të çmontoj pista edhe të videj si që vodh? Po, kjo është politike, kuptam. Jo, kjo është ekonomike. Jo, nuk është fare ekonomike. Sepse aeroporti i Tiranës krijon fitime dhe privati ka interes, investon e mbarë. Kush është ai shtet në botë, e kupton, që thotë që nafta nuk ka fitim? Më thuaj mua ti një shtet. Unë po them rafinimi, rafinimi. Po rafineri, rafinimi, si s'pas ka fitim rafinimi. Po pse se morën, pra pse se bën? Pse të gjithë këta që kaluan? Kush të gjithë? Qeveria e Sali Berishës, qeveria e Edi Ramës, private të gjithë që erdhën aty. Pse nuk donin të fitonin para këta privatet që morën atë? Dëgjo, privatet marrin si orientojnë një dhe dyta. Ai mësuan këtë. Privati është si punë elektronike, kupton apo jo? Po ure dyre senca, ikën të rezenca me vogël. Po dakord, dakord. Se kështë i kam të njëri dhe i musha me një. Që elektroni s'ka thrua dhe e bënë këta. Edhe privati, oraj, shteti do menegjuar një dyta, do eksperiencë, treta, do mështetur tek ekspert, eksperiencë do të ekspert. Po së mështetit ekspertët... Ka një ndërhyrje dhe pano, pano po. Ja, dhe shiko, për të seruar, rafineria e Balçit ka darë me fitim, gjithkohë. Edhe unë shua dhe mori tash. Klodi thot që kjo rafineri ka dalë me fitim sepse nuk janë paguar taksat. Si dilë me fitim, o pano? Se ja merë dhe naftën al petroli. Po që, pa shu, ma i ma jep ma naftën pa lekë se dalë dhe unë me fitim, e kupton? Jo mor burë se nuk grinte shtetë. Po pa lekë se merë dhe i mërë dhe. Po ja merë dhe me qmim shtetër orë subvencion. Po mërë për shumë. Po të gjithë kjo janë e kupton. Po si e gjondi. Po si janë ashtu. Jo, profesor, mos të lutem, profesor, të lutem sepse jeni gabim. Të lutem. Nuk rinte pa paguar lekët al petrolit rafineria. Ishin dy institucione më vetë, ishin dy kompani vetë. Nuk merrte me çmim subvencionuar, o pano, nuk e merrte me çmim tregu. Jo, më kurse nuk e hante al petrolit. Ore, pse se more ti armën ta nxiri me fitim, o burr? Ja kishe bler aty. Po sa njerëj më. Po ja kishe bler aty. Ja kishe bler privatit. Po ku kishe mlek në euro ne merrem. Po lëmo se këto janë teoriko, janë për 300 milionë euro, e mori për të bërë 300 milionë euro shpejt e shpejt, o burr. Tani çaja këto muhabet. Po pra, prandaj ta thash rastin e aeroportit. Se nuk e vjedhin aeroportin ta shkatrojnë, po vonë na. Aeroporti strategjik, jo, jo. Aeroporti lën. Po armë strategjik po thoni. Jo, për armë sot një partnerët, për aeroportin sot partnerët. Nuk harohet i se bëmë pilo me aeroport. Si partner, për qa partner? Por, partnerët, partnerët, partnerët. Aeroportin ka gjitha ta, parimi e shkrua se jemi të dy ekonomistë. Tani të themu, një ndërmarje që të zirë fitim nuk e shkatëron njëri. Se duan të marin e të fitojnë. Por e taci e vuri kolateral për të marrë kredi. More 400 milion euro kredi, zotri. Fitoj 400 milion euro, se do rinde me 6 milion shemë, 5 milion shemë vit. Fito 400 milion euro, dore edhe mere, jepja. Por e morën të tjerët, e morën palek të tjerët, më palek. Ta e morëm bravo. Jemi, po e morëm palek 300 milionë euro, 400 milionë euro. Po pra, Kloti, pano, se jemi në fund. Tani do doja ta mbyllja me profesorin. Kishe diçka për të shtuar, pano, se do doja ta mbyllja me profesorin. Jo. Unë për këtë kisha, pra, për çështja e rafinerisë. Rafinimi këtu në Shqipëri ka qenë shumë, është shumë viable, është më efektiv se sa mund të jetë në Greqi etj etj, sepse Greqia do duhet që naftën që blen, jo vetëm ta paguaj, po edhe ti paguaj transportin. Për ta sjellë naftën aty, për të pirë diesel, pastaj jeta është si jashtë. Profesor, vetë kryeministri Rama se po bëj atë, ka ngritur problemin e rafinimit. E ngriti dhe e bëri 10 vjet ai e pesa. Për ta ka ngritur, domethënë që e kupton që duhet ka nevojë. Ata ngrenë duan 10 vjet. Së bashku, për një premtim tjetër. E nisëm me premtimin për Shpiragu. Ka 20 vjetë, thatë ju. Klodi tha 10 vjetë i kanë vërtetuar unë. Po mirë është dhja. Ky ishte premtimi i parë. Pra nuk kemi një loj për të thënë, a është kjo naftë që do dali për të shkuar tek qytetari apo jo. Një premtim i para 2 viteve është për ndërtimin e depozitave të gazit lëngshëm në Vlorë. Por edhe gazifikimin e Shqipërisë në përmjet rjetit të Tapit. Tani, sa të mundshme i shihni këto, duke parë se gjërat nuk po lëvizin, sa i përket energjetikës si ekspert që jeni. Tani, unë të thash e kupton që politika ka rolin e saj, mbaret politika ekonomike me fjalën, mbaret se ekonomistët çfarë drejtimi i japin zhvillimit të ekonomisë, kupton? Unë nuk kam bërë në një analizë, sepse s'janë
angazhuar në këtë fush. Po them këta, Ungrit e Ciblorës ka 10 vjetë, sa ka apo jo? 10 vjetë. Edhe 100 milion euro u argjuar në tere. Dhe më kanë thënë 10 milion në vit argjuar për mirëmbajtje, për paga, për tutje, pa, për tu e tjere. Roje, tjere. Jo, këto janë humbje të mëdhaja. Ti ishte sistemi parë, a i të vartën litare, ku përnë të ashtë do themi neve, që pse, orë në fund fundit e bërë një gjë, do të avërshë në funksionim. Se 100 milion euro t'ja marrë shpoplit e këpëtonë edhe se dhe ashtu. Ne kemi zbuluar gazën Delvin, për shumë. Ka 20 vjetë që e zbuluar, nuk vjetë në eficiencë, e këpëtonë. Dhe merë gazën e Delvinës, e këpëtonë, s'ke nevoj fare për tapin, e këpëtonë. Ne kemi gazin tonë, kemi rezervat tona, apo jo, ashtu. Ne në pikpamje energetike duhet bëjmë një politikë, themun, më adekuate. Edhe, sigurisht, ekonomistat duhet jenë pjesë e kësaj politike, kupton, sepse nuk ka rëndësi vetëm biologia, teknologia, e tjera, tjera, kupton, apo jo, ashtu. Por edhe ekonomia ka, sepse ajo dhe të orientone, kupton, sigurisht, kur je, ta më një bëjnë gjera të ashtu si që bëjnë. Ne kemi potenciale. Të është nuk jemi shtetë i Amerikës ose shtetë kështë. Kuptoj, kemi potenciale. Ne, kaj sa jemi, kemi potenciale me fushme. Për të mbyllur, një gjë që dëgjova për të konfirmuar sërish. Pra jo thatë që edhe Dumreja ka një potencial të jashtë zakonshëm, po ka Dumreja dhe tjera dhe një jug, edhe deti, edhe gjitha kemi qëpuar, e kuptonë, edhe gjitha. Tani, këto janë që duan investime të vërtetohen. Por, e një përshëmë është një nga, do në thënë, futet e në 7 motat e mëdhajt e Evropës, të botës e Evropës, kështu që ka jo eksperte, ka analiza, ka tutje tu, dhe ne kemi qëpor gjithë të pusat, i ka qëzuar dhe ato të dhena, kotë nuk e ka marën të, por ne kemi qëpor, unë kam qenë me anglezët, dhe kemi qëpor një pusë 6.119 metro në Dumre, dhe po thuaj se kapëm strukturën, e kuptonë përë. Që si u vajtë puna, jo ndër i këte ndërprejnë shpimin e tjera, tjera, i ku e shkoje. E kupte. Profesor, ishte kënajsi që të kisha në studio? Kënajsi edhe në naime, i falenderoj për interesimin që keni për industrinë naftës, edhe si... Êshtë kënajsi, profesor. Se tani nafta, në naftarët e vlerësojnë, po tjerë tani nuk e di e vlerësojnë apo jo. E kupte. Pano, kënajsi që të kisha në të lidhe me Skype? Zonjat dhe zotrin, kjo ishte gjithçka kishim përgatitur për këtë hapësirë MCN Ekonomi. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, miru pafshim.